Unë vlerësoj që e di shumë mirë që çdo fjalë që të kam thënë ty këtu, s'ka shanse që ti t'ja thush njëjtat gjana X-it, Y-ës, ti, sepse Sa ka unë kam përcaktuar që jam lojtar që luaj vetëm, që nga dita 0-3 Po pra, 51 ti përgjigje do jepsh, masë normale, se do të vinë edhe i tjetri tjetër dhe do re çfarë foli me Luizin një orë aty. Po do jepsh çat do ti mi dhon. E pyeta kështu, e pyeta kështu, më tha ka taku vëllezërit, ja pak që e push me lule. Dhe koka do të si mora gjë. Ose flet, si dush ti. Po shef prep. Ja, në tana tavolinat shkojnë ata. S'ke ja, dhe me thënë, edhe e kupton që për shembull i ka met vetëm miri, po miri nuk duhet gjatë është. Ta kesh as gra, as të lumë. Me e pas gra, nuk është se po flet ma gjë prej ti, e ke barrë. Realisht e ke barrë. Fakti që po flet keq për Mirin, jep një atakim Mirit. Po e kam nominim, unë. Si të flas për të, ta që gjithë mirë në mëshë. Dhe budall jam unë. Kur je nominim, Luiz, Po, duhet të merresh me personin që je nominim apo me një person tjetër? Vetëm. Vetëm. Jo, me një person që nuk je nominim apo me Jo, një jo, person që je vetëm me nominim? atë që je nominim. Vetëm me atë. Vetëm atë. Sepse këtu ke prajme jo për jo. Dhe ty të duket sikur ka kohë boll nga ashtu nga të martë, nga martë ashtu, por realisht nuk ka. Dhe automatikisht kamerat janë të fokusum te të nominum, ma shumë, sepse janë takohen në ekran. Kujdes. Po, janë takohen fytyrat e tyre në ekran që janë nominim ta, votoni, votoni, votoni. Po do t'i keni. Dhe ti njerëzit do ja merrsh votën, ose do ja kërkosh, ose do ja vjellësh. Pas ti thënë E tregon duke i ulur tjetrin, ose duke treguar se kush është, jo duke e ulur, po duke treguar se kush publikut është. që unë jam më i aftë se ky, pra mos mani këtë se unë kam më shumë argumente, kam marrë më shumë këtë shtëpi, kam More, si s'ka ti çatë me bë, ose ti pikat e dofta i bjen një aty, që e bë krejt kështu, e ban me dal nga vetja. Ti mund ta ka pas edhe përjashtime dhe anullohet televotimi. Ose ka pas një zënk se ty po hapet tal shtëpinë, ti rrezikon me no e që ti ndoshta s'dën, se ti je i sigurt që nuk del. Po ty të nollet e të anullohet televotimi dhe të shkon bosh. Pse me shku bosh? Kur ti mund ta heksh njanin në atë moment. Ty të anullohet televotimi, do hajde zot. Ja ma ka ju nolli ndodhur. me inen. Më ka ndodhur, Po po. pra, kështu që duhet nuk të leverdis me hap luftën tana me vazhdu ti atë rutinën tënde. Ja për shkak ti nuk je në nominim të.